roli kanë shërbimet sekrete serbe në Kosovë? A janë ato të rrezikshme dhe të futura thellë në organet e institucioneve me rëndësi aty tek ju? Kjo tash është hamëndësim, nuk kam kur gjatë provuar në këtë pikë, por të e njoft natyrën e shërbimit sekret serb, ka qenë Ozna e Udba e tash, nuk e di sakt që ka emrin, po serb gjithmonë, shërbimi sekret serb kryen punë të madhe, por fatin e keq shqiptar bëjnë shumë profesionist, po sa jonë në masën që po pyetni ju, sa jonë të infiltrum në apo institucione, sa arrin me krijue efektin e tyne kashi shqiptarve, na mujmë me folë për rezultate që edhe ato rezultatet dukshme janë çështje interpretimi, por nuk e dim se nuk kemi një udhëtim. Na e dim se, për shembull, shërbimi informativ serb e ka arrit qëllimin 2004 kur i ka ndosur razirat e marsit në Kosovë, rrjedhimisht ka arrit me barazuar në Krim Kosovën e Serbinë. Ku do me dalë tash shërbimi sekret serb që ka, personalisht po flas, jo si PSD, po si as drejt, nuk kam dyshime. A kam fakte konkrete me treguaj, jo sepse mua më kam paranoja. Atëherë shohim në gjumën që ky është shpion i Serbisë, ky po punon për agjendën serbe, akuzat të tilla Kosovë ka boll. E këto akuza kur prodhohen shumë, krijohet një suficit akuzave edhe më bëhet e vështirë me ditë kush është shpioni kështu patrioti. Prandaj për mua mos kisha pasur këngëshun emna. Unë si asën kam dyshime dhe figura publike në Kosovë që flasin, operojnë skenën politike shoqënore që janë për nimet paguam prej agjendave të shteta, qoftë serbe, qoftë dikujt tjetër. A mund të thonë direkt që po, unë sui me akuzues se s'kam fakte. Dikush më bati në gjykatë, edhe shkoj në prokurori. Jo, është e qartë. Megjithatë, unë dua të pyes pak për qëndrimin ose ndjesinë që të krijohet në Kosovë edhe mes qytetarëve, jo vetëm mes politikës, pasi Rusia bën veprimin dhe lëshon tre urdhër arreste për tre policë të Kosovës, më pas sheh edhe këtë foto që publikohet. Vjetre edhe komenti i Vučić momentin që pyetet për foton që është disi i ftohtë, dialogu ka ngecur. Çfarë mund të ndodhë në muajt në vijim? Dëgjoni, Serbia po e lun rolin e atij shteti moskovçare ka kri perëndimit sepse ka alternativën ruse. Prandaj ky qendrim serb nuk po shiri, është qendrim i vjetër, gjithmonë politikan serb, pres Slobodan Milošević, sa ka pas presion ndërkombëtar, atë kohë nga Richard Holbrooku para se më ndryshoi NATO e Clintoni e këta ajo kasta politika e atërshme. Milošević ka qenë cinik moskovçars, sepse ata besojnë që Serbia ka të drejtë, ata besojnë që Serbia duhet të realizojë ato interesa, rrjedhimisht edhe alternativa ruse i bën me pas me besim. Aktualisht një jetë ka Serbia, e ka Vučićin një Rusi, e cila godja shumë bëtëm një arrit kostën e pazarit kur negocion me Evropën, edhe për me arrit Evropa me binë Vučićin nëse Serbinë, më këthuj ka influenza përëndimore, Kosova përdojrës si kurban, si sakrifis. Qka ju bitë Kosovarve në këtë geopolitikosh, me ditë, me lujtë edhe këta, ose me shmangë, paka shumë ose me minimizuat domin, që mundën ju për Kosovës, ka shi Serbis, duke e një situatën geopolitike. Na asë që tonë së përbëjmë, na nuk po dijmë, na po silna si kur jemi shtetë ma i forë në botë. Për ministri Kurti e sotë shtë atë ko, mundë këmë duhet koordinimi me nërkomtarë. U shkëjmë negociata, i matë të gjithë asja për gjonë, që ka ndodhë më sëri viteve, ka ndodhë këtë kundër ta. Fakt, i kemi lënë kreta, autonominë për sërbë të Veriut, asociacionin me atë rasatutin e pamshëm, kemi bënë shumë veprime mbrapa në diplomaci, po kur gjonë s'kemi marë, në fund marrëveshjes se kemi marë asë një njojë zyrtare nga Serbia, e që në horizont prak nuk përshijët, sepse Kosova nuk po dinë me negociuve. Politikanë tonë kanë dështurën të avëllin negociatore. Qëfar roli ka sot ambasada amerikane në Prishtinë, edhe pas publikimit fotos, po edhe pas reagimit të venjerit që ti the më herët? Ka diçka që mund të bëjë në këtë drejtim për të frenuar një tjetër bajnës këtë dytë si qëteti? Absolut po, absolut po, këto e dinë edhe Kurti edhe e dinë gjithë qytetari Kosovës që siguria në pjesën veriore tonën në Kosovë varët ekskluzivisht nga Amerikanët, nga Bashkimi Evropian po, po njërë ekskluzive nga faktori Amerikanë, të cilët na shqiptarët e Kosovës i besajmë, pavarësisht retorika që mundi përdojë qeveria për konsum elektoral brendshëm, por ne shëbat jënë garancioni, garantusi mëj mirë edhe mëj mafë që në Kosovë se ka me pas pache edhe s'ka me pas invazion eventual sërë, onë që veç prezenca e këpojt Amerikanë aty, me aleate vetë, për Amerika është strumbullari i kretë kësaj sigurie tonë. A ka Amerika informacion dhe kontakt mjaftueshëm lidhur me policinë e Kosovës? Se shpesh duket sikur mungon koordinimi, këtë po thoj edhe ti më herë, duhet një koordinim më i mirë.
Jo, nëse po më pyet, a kanë informacion edhe e din potencialin, po thon kushtimisht mbrojtjes kosovarëve, e din detaj sepse ata na kanë ata na sponsorizojnë kret potencialin ton ushtarak, po thon kushtimisht mbrojtjes e kështu me radhë. A ka koordinim nga ky establishment? Sigurisht e jo. Përpjekja e Kurtit, për çfarë kemi thënë shpesh PSD-ja, përpjekja e Kurtit, mi u tregu amerikanëve sa jemi fortë, sa jemi sovran, sponsorizuesve tan të këtyre dy elementeve, është çisharake. Por veç çisharake bën tragjike kur ftohen raportet, sepse gjuha amerikane ka shikurtit nuk është bashkë më e mira. Nuk kemi parë në historinë e pavarësisë kënej, ndaj politikan në kryeministër shqiptar në Kosovë, që ka pas kësi raportet të ndosme me amerikan. Madje në historinë e Shqipërisë kemi pa për jashtë Enver Hoxhën. S'po po uroj që mos më mbrin Kurtit e Enver Hoxha, po nëse shkojmë kësi retorika, me kësi narracione imperializmi amerikan, Amerika kolonialiste që jo pak gatuan e diskutohen këto në për ato forumet e brendme të vendosjes, atër situata bëhet keq. Mos harroni Kosovë, sentimente amerikan për rritët, edhe për shkak të investimit të qeverisë Kurti, mënyrë naive, nuk e dijekan me qëllim, mënyrë të budallme, ka pak edhe për shkak elementit radikal islamik që në Kosovë është lulëzim e sipër, edhe kur bashkohen këto dy elemente, efekti i parë ngjehet prekën popull, se sa tash unë qetë në Kosovë di, na qetë me dim, se sa shumë rrit këtu sentimenti amerikan. Jon për masat gigante, por në raport me ato kushtet Amerika për ne është shumë, është shqetësuese. Qoftë 1% shqiptarëve më kanë kundër amerikanëve, i shkon shqetësim e lemo që këtu Shqipëria kalon mbi 10% ose më shumë. Më the nuk habitemi ne në Kosovë kur shohim të tilla foto se nuk janë për herë të parë. Cila është gjëja e parë që mendove kur pe këtë që kemi ne në ekran tani këtë foto? Unë e pash dje fotën mbrëmje për herë parë, edhe dorën zemër e njëta retorikë ose e njëti epitet. Serbia nuk ka ndryshuar nga Serbia kur u bë shtet, nga Naqertania e Ilije Grashaninit. Gjithmonë Serbia u munduar që projektet e veta politike me i realizue qoftë edhe duke kryer krime, duke mos kursyer mjete. Dhe aty, historikisht, nga Grashanini e kënej, edhe para Grashanini kërë bo Serbia e panvarur, ose autonome brenda se prandëri Osmane, gjithmonë pash politika edhe para politika kanë qenë një mënyrë kriminale me realizuar gjithë qëllim politik. Madje, kiki ideolog serb, që ndërohen me qmime ndërkomtare, madje që flasin edhe për racizm e për fashizm ndaj popullsive tjera. E keni Ivan Ricin, e keni Cvjevicin, e keni shumë të tjerë në vazhën e këtyne që kanë folur edhe kanë krijuar elaborate antishqiptare, që duhet mu kolonizu me serb Kosova, që duhet mu dëbua shqiptar si mbetja në dollake, që duhet mu vra shqiptar në sorshë nevojshme, kret këto, dhe në fund, janë duar trokitë dhe janë përgdheri Serbi, si kur janë njerës matë mirë të patjes e të shkencës, kru që fotografia e Gjuricit me Radojiçiçin, për një mosh miniatur, në krasim më ato linjat historike të Serbia i ndjek me fanatisëm. Azren, falemderit shumë për kohën sot. Falemderit. Knaqësi, falemderit.